63 persona kishin regjistruar emrin në listë për të takuar ministrin e zhvillimit ekonomik Arben Ahmetaj. Kan votuar për socialistët, ndaj dhe tani ka një kërkesë të vetme. Për punë. Ku keni punuar ju? Pastrim Gjilbrim në Rrëshen. Keni ardhur nga Rrëshen sot? Qysh mjes. Qysh mjes. Edhe këto për rëje pres. E keni të sigur që do të atakoni? U të shë se di sigur të në registrojmë një në kam. Kure keni registrojmë? Sot mjes. Sot, nësat, në kanë thënë, ne, është Ministri Ekonomisë. Çfarë doni të kërkoni? Po punë patjetër. Shpresoni të do t'ju ndihmoj? Po ju s'es puna për ndihmë. Kjo është puna se ne kemi punu për këtë punë. Zyra e punës duket se është transferuar në selinë e PS-s. Me urdhër të kryeministit Rama, të gjithë ministrat duhet të zhvillojnë takimet e rregullta për gjatë gjithë javës me elektoratin. Oraret janë zyrtare dhe të afishuara në xhamin e selisë. Janë të gjithë votues tradicional të Partisë Socialiste. Kjo marrë për punë. Jëmë vetë i teti, burë e gru jemi. Sali Berisha më hudhe më flakë më rrugë të madhe. Kam 6 kalamaj, në pak në përishit në alfabet. Kimi shpresa e gjithë poplë shqiptarë, vetëm këti Rama, nga si qëtë më. Kjo është bashkëshortja një e kemi, e kemi shumë, e kemi. Dhe si ku ja kemi dhanë votë, dhe të na indimoje. Jam burë e grua pa punë, vetëm nga sistemi Sali Berishës dhe fëmijët e mi janë pa buksë. Edhe ju kërkoni rikthimin në pozicionin që kishit? Në pozicionin tim se mua më ka zmënsuar një militant partije pa diplomë, pa marrë urdhrin e infermierit dhe kërkoj rikthimin në punë. Hongër në ato demokratës 8 vjetë hamë dhe në tani. Kam qenë punë që të studenti dhe më hoqë një marangoz u vë drejtor dhe më hoqë nga puna. Dhe ju kërkoni rikthimin në pozicionin që kishit apo një vënd që do puna? Po të kthejmë punë. Ministri unë duhu punë. Ja me qira, po du mu këtë në punë, s'du në i. Punë të rëkrau më ka hi nga puna, me lopat. Kur të ka nëjqë nga puna? Ja, lezojë o të. Lezojë o të ka më letë, unë shofë me lezua, asë të interesën ty. 2012. A. Prezenca e kameras nuk i pëlqen përfaqësuesës së Partisë Socialiste që kërkon largimin e saj, i vetmi reagim për këtë që ndodh çdo ditë në hollin e Selis Vjollc. Ministri Ahmetaj është gati njërë me vonesë kur përhapet lajmi se nuk do të paraqitet. Ndonë se një pjesë e tyre jetojnë larkë, mbi 60 qytetarë duhet të rikthehen para ditën e të shtunës, me shpresën se tani që kanë hedhur votën, dikush do të gjejë kohë t'i dëgjoj. A erdhe më rëndi? Po, e po të vishë këshu për gjithi, i heqë mundësin këti. Po, jam larkë. E po, je larkë, e kupton, po ti dojtë të akosh gjithë ministrat me rëndë. Këta njerëz që ishin sot në listë, kur do kthehen? Të shtunën. Është vendosur për të shtunën? Po. Ndërkohë që ministrat nuk hapnin telefonat, deputetët e Partisë Socialiste janë ankuar shpeshherë kryeministrit për presionin në rritje të elektoratit, i cili kërkonte vend të pune pas fitores në zgjedhjet e 23 qershorit, nga këtu vendimi për të zhvilluar takime të rregullta mes ministrave dhe vetë bazës socialiste.